Bayerni Mëniut nuk ka ndër mund të shes Xherdan Shaqirin. Kjo është bërë qartë gjatë konferencës prezantuese për mediat të blerjes më të re Thiago Alcantara. Ishte vetë shefi i klubit Karl-Heinz Rummenigge i cili ka dhënë përgjigje për shitjet e mundshme, tashmë që Bayerni ka një mesfush të mbipopulluar. Rummenigge ka thënë se kjo është një situatë të cilën klubi e ka kërkuar të jetë e tillë, pasi do të ndezë më shumë konkurrencën në skuadër dhe do të ketë një organik të mjaftueshëm për të gjitha kompeticionet ku ekipi do të jetë i pranishëm. Ne nuk duam të përsërisim atë që na ndodhi pasi fituam Championsin dhe kampionatin në vitin 2001, kur dolëm me duar bosh sezonin pasardhës. Dëgjova në media se na kanë ofruar një shumë të caktuar për Xherdan Shaqirin, po e bëj të qartë se ne nuk do ta shesim pasi edhe trajneri Guardiola është mjaft i kënaqur me zhvillimin e tij dhe i lumtur që e ka në skuadër. Për momentin dhe situatën në cilën ndodhemi, përjashtojmë çdo blerje dhe shitje tjetër të futbollistëve që kemi në organik. Media gjermane kishte raportuar se pasardhjes në skuadër të Thiagos, Bayerni po studionte largimin e Toni Kroos dhe Xherdan Shaqirit, si dy lojtarët që në një farë mënyrë dilin tepër pas konstelacionit të ri të krijuar në mesfushën e Bayernit. Sipas medias, Liverpooli ishte gati të paguante 23 milionë euro për të blerë shqiptarin, ndërsa Real Madridi ishte interesuar te Toni Kroos.